Pianisti Arlind Pajaziti, studenti Fakultetit të Arteve të Universitetit Shtetror të Tetovës, mbrëm në teatrin e Fakultetit të Arteve të UŠT-s Qendra për Kultur në Tetov, bajti koncert recital ku për para publikut interpretoi vepra të kompozitorve botror. Në këtë aktivitet kulturor, i cili u mbajt për herë të parë nga një studenti UŠT-s, morën pjesë personalitete të njohura nga jeta kulturore nga vendi dhe më gjërë. Arlind Pajaziti me këtë rast shprehu emocion lidhur me këtë koncert dhe nënvizoi se kjo është hera e parë që një student jep një koncert para profesorit të tij. Ky është koncerti im i tretë recital, por i pari në kuadër të Fakultetit të Arteve respektivisht Universitetit Shtetror të Tetovës. Dhe njëkohësisht se jam unë informuar, është koncerti i parë recital që mban nga një student i Universitetit Shtetror respektivisht nga një pianist i Fakultetit të Arteve. Unë jam përgatitur maksimalisht, besoj se publiku do të ndahet i kënaqur me këtë koncert. Ndërsa profesori Shkëlzem Baftiari me këtë rast u shpreh se është një kënaqësi që një student të jap një koncert për para ti. Koncert recitali i parë i ndonjë studenti apo nxënësi tim, sepse jam i ri, them, në këtë fushë, më thënë kam pas koncert recitalet mija, por më thënë të jemi koncert dhe të ndigjoj në recital një student timin ose një nxënës timin është herë e parë për mu, kam pak edhe emocione. Arlindi është studenti vitit parë në klasën time në Fakultetin e Artit Muzikës këtu në Tetovë. Për ndryshe, Arlind Pajaziti në të gjitha paraqitjet e tij deri më sot është mirëpritur nga publiku i Tetovës, prandaj përkushtimi i tij ndaj artit muzikor është një investim shumë i rëndësishëm për të zhvilluar një karrierë profesionale në të ardhmen.